Ju përshëndesim të gjithëve, mirë se vini në transmetimin e Drejtë për Drejtë sot live në Shqipëri. Emisioni i cili sjell tek ju informacionet në kohë reale të gjitha zhvillimet e ditës në lidhje direkte me raportimet e kolegëve tanë, jo vetëm në Tiranë, por edhe në rrethe. Përshëndetje, do të jemi së bashku me kolegen Migena Sotiri deri në orën 14:00 në këtë transmetim të Drejtë për Drejtë për të përcjellë tek ju gjithçka minut pas minute dhe në kohë reale, por së pari ju njoj me titujt kryesor. Ish kryeministri Sali Berisha pritet të japë në drejtorinë e policisë së Tiranës dëshminë e tij për sulmin e dieshëm në mbrëmje efektivë të shoqëruan dy prej truprujave të cilët dënuan agresorin pasi goditi me grusht Berishën. Agresori të Sali Berishës në protestën e dieshme Gert Sheut i është komunikuar masa arrest në burg në ambientet e traumës ku është publikuar edhe një foto e tij. Para efektive ai ka kyçur gojën, po tha se do të flasë në një moment tjetër. Pamjet e Gert Sheut që del nga xhamia e Tabankëve pak momente përpara sulmit, Sali Berisha i shfrytëzoi për të akuzuar Ramën se po e përdor goditjen për të nxitur urrëtie fetare. Sipas Berishës, Sheu ka thënë para sulmit se zbatoi porosinë e një vllai musliman, por sipas tij porosia është dhënë nga Rama. Të paharrueshëm për historinë e marrëdhënieve ndërkombëtare e cilëson Rama samitin e Bashkimit Evropian në Tiranë. Rama publikon me foto momente pikante të samitit që u përmbyll me marrëveshje për reduktimin e tarifave roaming, si dhe me miliarda euro ndihmë nga Bashkimi Evropian për Ballkanin Perëndimor. Dy vëllezër dhe bashkëshortet e tyre kishin kultivuar 90 bim kanabis në vazo në një magazin në fshatin Jera në Malësi e Madhe. Pronarja magazinës Fide Vuksani, ndërsa bashkëshorti i saj dhe i vëllai janë në shpallur në kërkim. 25 persona janë arrestuar gjatë një operacioni në 11 shtete të Gjermanisë pasi dyshohet se po planifikonin grua shteti kundër qeverisë. Ata i quanin veten qytetar të Rahut, ndërsa mes tyre kishte edhe zyrtar dhe ish ushtarak. Me i qëllim kualifikimi në çerek finale, Portugalia shpartaloi 6-1 Zvicrën në 1/8 e botërorit. Në këtë ndeshje shkëlqeu sulmues i Ramos me triplet, i cili nisi si titular.